U flasin muslimanve për gruan dhe të drejtat e saj, ndërkohë në Kur'an një sure e tërë mban emrin e një ndër grave më madhështore dhe më të pastra. Gruaja ishte e para që i besoi profetit Muhammed. Gruaja ishte e para që ra dëshmore dhe martire për këtë fe, pasi islami e shliroi nga kthetrat e sklavërisë. Gruaja muslimane ishte e para që themeloi universitetin dhe diplomat universitare. Na flasim për gruan, ndërkohë që gruaja në islam është nën, nën këmbët e së cilës është xheneti, është motër që të ndihmon të hysh në xhenet, dhe është vajzë të cilën kur e edukon të fut në xhenet. Gruaja e kuptoj vlerën e jetës vetëm në hijen e islamit. Ajo u shlirua nga sklavëria dhe qenja si plaçk tregu vetëm në ndritësinë e islamit. Gruaja u ndije me pozitë dhe e vlerësuar vetëm me anën e islamit. E pra, kjo është gruaja në islam dhe kjo është pozita e saj.